Asgjë nuk është e rastësishme. Krejt është puna dhe përkushtimi që e kanë sjellë deri këtu. Është më shku rastësisht Moja. Rastësisht as në Kosovë s'm bash kampion. Absolutisht. Do thotë është absolutisht rezultat i një pune të mirëfillt që bëhet në një ambient për të pasur sukses dhe për ta përfunduar se e bëhet pyetjen e mirë, janë 1000 elemente ndoshta që ndikojnë në sukses, por nëse po e kërkoni as strumbullarin, atëherë është përfundon të driton kuka, sepse nuk është aq sport masiv, judoja, do thotë mund të ketë ndoshta 500-700, le të ketë edhe 1000 sportist dhe nga 1000 sportist i ke 3 kampiona olimpik. Ka vende që ndoshta i kanë edhe 100.000 judista, po se kanë asnjë olimpiadë. Pra, shefësia, sekreti, është driton kuka. Driton kuka, këta sportisti ka prej një lagje të afërt, por e ka bërë krejt një punë e jashtëzakonshme, një planifikimi mirë, sistemor, edhe ajo disiplinë. Asoj disipline nuk mund të qëndrojnë të gjithë. Do thotë, me pak talent ose fare talent, në qo se vetëm ka zelt për të punuar me përkushtim, me durt e ti driton kuka e bën kampion. Për këtë sukses asë nuk diskutohet sigurisht, por pse Majlinda nuk mori medalje këtë herë? Pyetje shumë interesante, sepse në base të gjithë i keshëm sytë nga ajo. Mirë, po shenjat e para të asaj se Majlinda mund të dështoj. Majlinda ka qenë e lëndume. Majlinda edhe ka shku e lëndume në Olimpiadë. E qartë, për aty për duhet dhe medalje. Shenjat e para i ka dhonë para ndoshta 2 vjetë, kur ka të regu se ka probleme me lëndime. Ka probleme të vazhdueshme me lëndime. Deklaratat e para janë dhënë jo me njëherë mas olimpiadës. Deklaratat e para që mund të rrihiqet, Majlinda i ka dhënë shumë herët. Mbasë para 6-7 muje që kjo mund të jetë olimpiada e me fundit, sepse aty e ka pa që problemet po e mundojnë. Aty ka qenë edhe ajo farë sinjalet e para, shajet e para se Majlinda